Mirë mbrëma të ndëruar të leshikues, mirë se po takohemi edhe këtë javë me emisionin personale. Me qenë se sot jemi në festen e Bajramit, konkretisht në ditën e dytë të fitër Bajramit, fillimisht shruzën rastin që në emër të ekipit të realizuës të programit personale të gjithë besimtarë për musliman të urojmë festen e fitër Bajramit me urimet për shëndet e pashtu edhe për gëzime e begati në familjet e juaja. Sonte kemi përzgjedhur që të ftojmë një misafir për të rëfyër, është fjuala për hoxën Kujtim Hyseni, cili është imam në Podujev, e mund të aquajmë dështë a hoxëa më i ri në Kosovë. Mirë mbrëma, mirë sërdet në emisionin personale. Mirë mbrëma për juve, falim dhejtë për ftesën, është këna si për mua që ti jemë sot në emisionin të uaj. Gjithashtu edhe për neve. Për fillem, do të shuajmë një profil të uaj të shkurtër dhe pastaj do të këthemi në studio me pisedan që shëmoshtere kishtë të qëndrime kunder ideologjisë së rët ekstreme. Kujtim Hyseni, një imam vetëm 26 vjeqar përfatson një vizion tradicional, kundo zhërrymet që thotaj se tjetërson kompin. Ndaj edhe sot, figure e ti është bërë njohur dhe mjaftë të përfolur. Me prejardhjen nga komuna e Podujeves ka lindur me 27 prill 1994. Shkollën e mesme ka përfundua në medresën Alaudin në Prishtin, në fakultetin Becelor Teologi në FSI Prishtin dhe Master Administrat Publike në Kolegjin AAB. Nga viti 2015 ka qenë vazhdimisht i angazhuar si aktivist në komunën e Podujeves, si në aktivitete kulturore, dhetare, sociale dhe vullnetare. Në vitin 2018 filloj të punoj si koordinator në shëqatën Beresheti në komunën e ti dhe u bëthëm e luesi degës sësaj në Podujevë. Në janar të viti 2022 u bëj mam në gjamin e fshatit Belopoj. Gjithashu është vequar me pjesmarje në shumë trueza, konferenza, organizime brenda dhe jash vendit, pro paches, tolerances, diversitetit, kunder ekstremizmit dhe radikalizmit. Këve ndjekur kështu profilin tuaj dhe a, duat ju bëjnë një pytje me qenë se ju prezentova edhe në hapjet e misionit që jeni prej hoxhve më të ri në Kosovë. Si është me qenë hoxh i ri, ku ndoshta shumicin e kohë e si mimësuar që ti shojmë hoxh pak më në mosh? A, po pra, unë studime cilat i kam përfundu këtu në Prishtinë dhe tanë jam në master të studimeve që jam duke i vazhduar. Em, viti jemi lindjes është në 1997, që kam lindë dhe e me të vërtin krasim me disa gjëllarët i rështë e pikpa, më janë njerëzve që të shojnë një hëgjë më në moshë, ose si ta quaj. Për mu është një knajsi dhe është një ndirë, që të kemë ofër vetës njerëz të cilët besojnë në ato që ka Zoti ka dërguar në Koran, dhe mundohemi që të përqojmë një mesaj, një Islami që është i paqës, një zëtë i që është të retë për paqë, për tolerancë, për dashurin, nëzitje për studime, nëzitje për punët mira, vej pratë mira. Dhe sy ma miri kam arritur që të dëpërtoj të shoshnija ime, gjenerata ime, po që besa dhe gjenerata më vjetër që ka një respekt edhe, edhe nga mosha, por edhe nga pozitën cilën unë kam. Cila është për e gjematit juaj dhe cilave mosha e keni e gjematin, a vinë dhe mosha atë më të vjetra? Po, zakonisht, në gjitho gjami ka mosha të ndryshme, edhe ato të, të rijet, edhe ato më të vjetra, edhe ato mesatare, mirë po, kam pa që ka theksuar mosha të rija e të cilat frekuentojnë në gjami, edhe moshat e vjetrat cilat zakonisht kur për i shonë me plisa, po më pëlqen aja se uh, po e shfaq një, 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 një atë dashurit të tyre, mirë po mbi të gjitha një diska që ashtë personale që në këtë rrasë është uh, praktikimi i fesë të tyre, që se cili për e neve e ka personale, se si, po për si <laughs> unenduaj, se po përshëta të pratha me misionin duaj, se se duhet ta të përqej. Uh, Qëka përmbajnë ligjëratat e juaja? Po kryesisht në ligjëratat e mia, ë edhe në aktivitetet e mia të cilat i kam bërë me shoqërinë e mi, kryesisht fjalori im ka të bëjë me ë uh, pace, me tolerancë, me dashuri mes vete, me kontribut n'da i vendit, me kontribut ndaj shoqërisë, ë uh, për të treguar nga pikërisht këtu çka un po i tham, janë të përshuar nga mesazhet hyjnore nga zotë dhe nga fete tira, kanë të tjera që kam të njëtin mesaj dhe nuk duham që të përqoj mesajë të dëmshme, të erta, por gjithë herë mesajët të ndritura të pachës, si, si që përmenda dhe me herët, e mbitë gjitha duke rikujtuar vete sonë që Zoti pa na fare na ka krijuar në këtë vend ku ne jemi sot, edhe komplet angazhimi, komplet kontributi jon Uh, duhet jetë për këtë vend. Edhe studimet dhe gjitha pra inkurajimi uh, i gjeneratës së re, i gjeneratës si me po flasë pëse hyna atë gjeneratë, uh, është për të studuar dhe për të arritur dhe për të bërë kontributin e tyre në vendin tonë. Uh, me që po flasim se si duhet jetë një hoqë, uh, më bëri përshtypje që kur ardhet pra u përshëndetem dhe mas gjatë e durën, piksë pari. Po, të mundë që është a, dalim prej e, gjithë ho tjerë të pakte të cilët edhe unë personalisht i njo. E pastaj edhe... Ose edhe përshikusin që dënë edhe prapë flasë për durën <laughs> po, edhe mjë të regu që... Po, po pra, kjo është pikër E pastaj edhe saj përket edhe pami pra nuk pjushuhim mjekër. A, pantolonat përduke nuk janë dirit e njëni i këmbës. Jo. Si duhet me si duhet me q hoqe dhe qka përfaqësën fakt mjekra, pantalona <coughs> që i përmendëm, e po ashtu edhe zgjatja dorës konkretisht, gjinis tjetër. Në mendoj që mendimet apo qarqet e erta, cilat ideologia e ert, cilat shuhin gjithë gjithë të ndaluar haram, si që, që quaj në gjuhën, e tyre të përdeshme, sepse kje gju nuk është e tyre, kje gju është që Zoti ka ceku në Koran, disa nga ndalesat që ka bëraj, disa nga lejesat që ka bëraj, dhe nuk shohim ndalesa të shumë të në Kuran, që Zoti ma në ka dhenë për njerëzit. Nuk ka ndalesa të, të. Ato të cilat i ka ceku në Zoti, thuj se qësë se cilin nga njerëzit, ndërgjegje atyre, gjithë se cilit e din se shfar bën, e shfar nuk bën. E por të shihet çdo gjë ndaluar nga Zoti, unë mendoj që është një keqpërdrimi fesë, edhe është një mesazh e duan ta përçojnë nga x çarshe të caktuara ose nga vende të ndryshme, nuk e di se ku e kanë mësuar mirë, po Zoti ja dorës çoft për gjininë, e kundër çoft për një të afërm, që shoh disa raste që thon edhe çikës miqës nuk bëmë fol për për dorë, e që e shoh diçka të tmerrshme që nuk duhet jetë kjo gjë. Pra nuk është e shkruar në Kur'an që nuk bën ti përshëndesim pra jo, me shkut femrat, me dorë, jo, pra zgjatje dorë. Jo, as pak, as pak në Kur'an nuk, nuk është e cikur. Kjo pra ndoshta më tepër i takon kulturës cilat... arabe? Mendoj që është më shumë nga kultura arabe, sepse në çdo rast nëse ne e shohim të ndaluar haram foljen për dorë me një vajzë, andaj mendoj që rreziku i madh është të qëllimi se çfarë ka në mendjen e tina. Edhe mendoj se duhet më shumë të largohemi të qëllimeve të këqija, ë ndërgjegjen tonë me post pastërt, e kështu veprimet në jetën e përditshme nuk është diçka jashtë fesë jashtë Zotit, jashtë mm -hmm. Kuranit, jashtë gjetave. Edhe po sa i përket mjekrës, Uh, unë kam parë edhe pësej që gjithë e kanë parë edhe filmat që i kanë qitë të pengamberve edhe ata besimtartë edhe ata ju besimtartë uh, me mjekër që i kanë qujtë. Mund të jetë edhe një tradit e tyre, mirë po mund të jetë edhe uh, profeti Mohamed që ka, e ka lëshu mjekërën e tina, mm -hmm. por në bëjtë gjitha nuk është nuk është që shmëri, nuk citohet është... diku uh, në ju. kuran bartja e mjekërës. Jo, as pak. Në kuran zotin nuk ka thënë rruar uh, jam një kres, apo heqja e saj është haram e ndaluar, nuk ka thënë zoti, mi po dhe ata cilët e mbajnë mjek në tyre, kisha dash që uh, të kenë pasërti, kisha dash që mësë të përqojnë mesaje, por të mbajnë atë cilën ata po e ndjenë. Mm -hmm. Nëse e ndjenë, për vetën tënde, por mësë të imponuin askon, sepse tani eh, po delë në diska që është Uh, interes personal që ne nuk pe dim pëse qfar është. Mm -hmm. Mirë po mbitë gjitha, mendoj që as mjekra, e as pantullat të shkurt, e as shamia, e as aje tjetra, nuk mund me të bon njëri matë mirë, se sa i. A njëri cili je brenda, a njëri do t'jesh si me mjekër, si pa mjekër, si me shami, si pa shami, mbitë gjitha uh, këtu jenë gjërat cilat janë në dukin e jashtme. Mm -hmm. Zoti Zotishe zemrat e besimtarve, shetë qëllimet e tyre, edhe në botën tjetër do të shkoj njëri ju me veprat e mira, ju me uh, fizionaminë e tina se si po duket. E keni dikon në shtëpit të mbuluar në familje? Uh, në familjen time, pra nana është e mbulume, nana ime, uh, të ti në motra ime ju, jo, kështu. Pra ka qenë dëshire soja e... Po generatat e më hershme, gjeneratat e më hershme të flasë, uh, generatat e nënësime, uh, kanë pas një shamigja tërkohës që mm -hmm. kanë bartë edhe që ka qenë tradicionale e kumbit edhe e bartë të shami. Mm -hmm. Mirë po me të athër, me familjarë, me rrithin, është pa shami shumë herë, në shtepitun, shumë herë është pa shami. Mm -hmm. Edhe nuk e shë atë që gjithëse se duhet të mbulohet edhe nëse vjen të kush i athërëm. A ka dalë me së tradicionale, ose kush është hoqë tradicional, kush është hoqë modern? Uh, hoxhë tradicional... Në është bese që në keni fjallën për hoxhë tradicional dhe ekstremist. Po okay. nëse ne... Ni... Në, në hoxha tradicional është modern, për po i bja. Po tash nuk e di se që fashua e modernizm të kënjë hoxhë, mirë, po, po mendoj që një hoxhë tradicional, një hoxhë modern është me kohën. Një hoxhë që li përshtatët po, me... Po pra, kjo pikresht atë ku do që jemi, në atë ku që jemi, ashtu duhet veprujmë, sepse dhe përësit e profetet dhe përësit e zotit kanë qenë që në ato situatë atë cilat gjinë dhe njerëzit, në ato situatë duhet të dhe duhet të vazhdojmë. Ne nuk mund që të të flasim me një kultur të huaj, nuk mund që së të flasim me një të kaluar e cila nuk kanë pasur njët pushe, një kemi, një të njëtë atë kushe si shë kemi, ne e respektojme dhe që mojmë të kaluarën që ka qenë historia edhe mm -hmm. qoftë të profetike, qoftë ma hershme, mirë po mbi gjitha sot në shekullin dhe në cilin jetojmë, duhet që esim hapa të ri cilët i takojmë këti shekullë, këtë kësaj rathanave, e kurse ata cilët janë në, ekstremist, ose ja, pa, që janë radikali. A ka rrima ekstreme në Kosovë të fis? Po, K ka. Ko? Po, ka. Ko, në Kosovë ko, gjithkon, ekstreme, dhe dhe ishin, duet ka gjithë konë rrima ekstreme edhe nuk do duhet ishin. Që ka përfaqësojnë ta si pas jush? Unë mendoj që uh, ideologjia ekstreme, radikalizmi, mendoj që përqojnë gjithë shka. Mundë vetëm fejo. Mm -hmm vetëm uh, zotë të mirë që shë ne e nuk mund të regojnë. E tregojnë një zotë të dhonë shumë, e tregojnë një fejë i cila në për gjërat të pahë matu një për edhe që nuk mund të konsiderojnë fejë një gjëtë të tjilë. Se nga e marën për shtypjën, se nga e shuhin, ne nuk e dim. Ndo e dim, mirë po nuk duham që të përqojmë këso mesajës. Sepse ne nëse hapim dhe shfletojmë librin qëllor, që nga faqe e parë, dheri në faqe e fundit, nuk gjojmë në librin qëllor, dhe shka cila nëzit për dhona dhe oretje, mm -hmm. e cila mbyllë gjitha dyret e njeri jutë po shohëm di shka cila hapë dyrë të njeri jëtë. Sepse, uh, Kurani, uh, Libi qëllor, është di shka cila zoti ka zbrit shpirtërore që është për njerëzit, e të, të është shumë personale besimi në Zot, ë praktikimi i fesë, çfarë do feje të çoft, sepse ne në Kosovë që jemi nuk e kemi vetëm një fe, kemi edhe fe të tjera. ë çfarë do feje të çoft është personale. Dhe ai duhet të praktikoj për veten e tij, nuk kam të drejtë unë si hozëm për të imponuar diska e cila a nuk po e donë. Sepse është liri e tina, se shfar të bëjë, shfar mështë të bëjë. Dhe vetë Zotë i ka porësitë dhe ka thënë që kush do të besoj e kush do mos të besoj. Mm -hmm. si, në këtë rast, si cilësani videon apo komentimin e gazetarit Valon syla i cili kishte dhe në ditë më patra, edhe për profetin, po ashtu edhe kritik me satir për Hoxhën Mazdam? E, nuk isha dashë që të komentoj shumë në këtë, mirë po kam parë edhe qështjen, qështje ka ngritur mazlumi hoxha, ose edhe valoni, me ndoj që të këbota gazetarve është një qasi pak në qoftë me satirë, në qoftë me në gjërat e ndryshët duan të përqoj një mesaj, duan të regojnë dhe shka, dhe nuk mund të akuptej saksisht botën e gazetarve, por atë një të në kohë nuk arsytuhet në asë një moment uh, për të mbrojtur kënë se Zotin edhe Finë, edhe Mohamedin, për të rrahur dikën, sepse Zoti nuk porosit për rrahje. Zoti nuk nxit për urrëtitje. Edhe nuk mund ta mbrojmë ne fen e, e Zotit. S'mund ta mbrojmë ne Zotin. Mund të përçojmë mesazh, për ju jo që dalëm edhe se e pam pra rrahën e gazetarit mm -hmm. Valen Syla. Ani pse ndoshta fjalët e tij na dy kanë penguar, edhe ndoshta nuk do duhet të jeshin asaj Mirë, po mbi të gjitha, është një bot që t'eka, është një bot e gazetarëve që ju të gjithë mund të kuptojmë se si po e përshënë mesajnë edhe se shfarë të ndenë se ka. E, por nësë një formë, uh, nësë një formë nuk do duhe që të ndote një rraje si shë hmm. ndodhi, për të ndihëm keqë, ndihëm keqë sepse uh, me ndajë që po jepet një mesajnë, që muslimanët në përgjësi janë terrorista, janë të rëndë, janë njerës të letë minëzis presin me pas konflikte tila, e që në të kondër të në nuk të duhet i është mm -hmm. të kështu. Në që më nëri një fotografi dhe do të akumentoj. Ju kemi par shpesh herë në aktivitetet të ndryshme, pra edhe komtore. Ju e keni ngritur flamurin në, në gjamin ku ju jeni imam. Pse? Po, zakonisht për gjdo 28 nëntor, kemi bërë aktivitete të këti loj, kemi bërë homazhe, kemi bërë dhurim gjakot me shoshnin time, kemi bërë aktivitetet për më të ndryshmeve për flamurin ku që zi, kemi ngritur në fshatin për në në istikamen ku kanë qëndruar, ushtarët e ushtilis cilin tari, Ulpiana 47 që ka qenë, kemi ngritur edhe një flamur për ndirë e 28 nëntorit ka qenë para, para këti viti. Para dy viteve kemi për renovimin e memorialit Shifki Kuleta, po pikrish në penu dëshmurit të Shifki Kuleta, që kemi kam për unë personalisht të rënëvimin e saj, edhe vendosja flamujve nga rriti Shqiponjës që i themin i mbodohjev dirin mërdash që ka qenë me të ndirin Baki e ka jubi që ka qenë një aktivist shumë i, i madhë, dhe ju nuk kemi ndalë arsë njëherë. Unë kam përmendur diku një televizion që rrjedh një për një familje e cila ka qenë gjithë monadetare, mi gjajem ka qenë e, luftetari, ushrisë lirimtare, në këshare, tani është i ndihirë, edhe mendoj që në këtë frymë duhet përqej një mesaj të këmëshatarët e mi se duhet duar deshtë të këflamërë. Në këtë vitë kam pasur dëshirë që të bëj disa aktivitetën në gjamin ku une jam imam, edhe në shenjë simbolike kam vendosur për 28 nëntorë flamurin kushë dhe zinë në minare të gjamis dhe kemi pasur dhe disa aktivitetet e tjera që ashtu si që i planifikuam nuk mundëm që t'i përfundojmë gjitha. Um, e kemi parë pra që është hapur këto ditë? debati mes fesët dhe kombit. Cilë është mendimi juaj? Kush du të jetë në ratë të parë? Du të jetë feja apo kombi? Ajo që që i ka dhe më herët që feja besimi është diska personale dhe asë kush nuk mund të apengaj dhe nuk mund i të të se shfar duhet të bëj në raport me të. Uh, kombi është diska interes uh, i përgjeshëm, është kolektiv që ne unë mendoj që për para se të jemi të një feje, e, duhet jemi besimtarë, besojmë diçka qëka cila është e më shëftë, për para se të zhjedi një feje, sepse feja vetëm e që ta të besimin në praktikë. Edhe për para se të jemi besimtarë, zotu se ka pytur asë këndë fare që cilët këmpë duhet i takoj. Dhe njëve zotu së nga ka pytur dhe nga ka bërë të kombit shqiptarë. Lindë njëri u musliman në këtë ras, me qenë se e thatë para se të zgjedhin fen, apo është fati që ku lindë? Po, ndë të kemi lindur shqiptar. Po, a kemi lindur musliman dhe pasaj shqiptar? Janë interpretime, po flasë i prapër interpretime, sepse Kurani ka një bazë, po të është a gjithë lufta është tek uh, interpretimi se qëfar thotë konkretisht në të. Cili shpëndimi juaj, a i saj përket këti interpretimi? Linë njëri u musliman apo ju? pra gjithë njerëzit e botës. Unë mendoj ndoj që njerë ju jo linë në etninë e tina, ato ku aj është lindur në advent cilin i takën, ati familje cilin si të kanë, kombje cilin i takën, ka lindur në etninë e tina. Kështu mm -hmm. me ndoj është me ndimi, edhe feja është një shka cila duhet bindet njerë ju jo gjatë kohësë. Gjatë kohës, pra fillimisht është kumbi dhe pas taj është feja si pas juve. Kështu ndërshëta edhe i bëni ligjerate dhe gjematit juj. Unë nuk mund të nuk mund të them dishka e cila nuk është e kjartë, por mendoj që, ju mendoj, por është shumë e sigurt që njeri ju lindë në etnin e tina. Po, në etnin, po, po. Pas taj feja pra është nëse qëfar është uh, e përgjishme tek uh, ajo etnija, po jo? Por nëse ne, për shemë, të për edhe një kështu në në pytje, po. nëse ne në këtë rrasë cilëm jemi, linë një njeri në Kosovë, në këtë moment, një njeri linë në Vatikan, një njeri linë në Qabe, në Arabi, qëfar fej kanë këta tre? Po kjo është pytja pra që po e shtroj, sepse shpesh ka pasur interpretime nga hoxalar të ndryshëm që njëri u kudë që linë, linë musliman. Pra kjo është pytja ime, sa është e vërtet kjo, që dhaj njëri që linë në Vatikan, pra e fmi që linë, e, e, fen e fen ka fen muslimane, pas ta e merë fen katolike. Se që linë njëri, me që linë në etninë e tina, në gjakoj tina, mm -hmm. e, e ati vendja e asoj familje luftrat qëfar me ndonim që janë bërë se kemi pasë dhe debatet ndryshme, po t'i bëj këtu pytje për shkak që uh, përfaqtoni ndoshta edhe frumen e re uh, gjeneratën e re të hoxalarve dhe një mendim më ndryshe uh, nga hoxalarit të tjerë um, luftrat janë bërë për shkak të fes, apo për shkak të teritorit, apo mbrojtje të shtetit dhe pikrish për atë flamur që e pome, që e kemi posë edhe një debat se prapë e përmendim hoxën i cili kërkoj falje më pastaj që e quajti leck. Uh, në ashtë një formë uh, nuk do të quajt flamuri i leck, është i shka e cila rrahë në gjdo damarë të gjdo shqiptari, pra kjo është një flamur i cili uh, e të regan një popull, një këm, dhe duhet shmohet lartë, sepse për të kanë ra dëshmorë dhe martera ta cilët kanë dirë dhe gjak dhe nuk duhet harrojmë, as një as hoxha, as aj tjetëri, që po hecim gjithë dhe ditë mbi gjakon dhe eshtrat e dëshmorëve dhe martërve të kombit. Nëse ne i mohojmë të të mirat që neve në i ka dhanë zotin bi kurizin e tyre, neve zotin nuk na danë, do t'jemi mirë njësë e para dhe tjetra, mendoj që e, një jo ashtu si që zoti ka kryuar, ashtu do tjeti për ullur në daj zotit. Kër jesh i për ullur në daj zotit, në nënkuptan që duhet është jesh i për edhe në daj njëri tjetrit. Duhet të jesh i për edhe në daj kombit, edhe në daj vendit, edhe në daj familjes, edhe në daj shoqëris, e duhet është jesh njëri i mirë. Mm -hmm. E nuk mund të jemi njëri të mirë kur ne lëshojmë vendin tonë që e pëtë pytjen për luftra që ka ndodhë, e lëshojmë vendin tonë dhe shkojmë në disa vendet të tjera, pa marë para shku si shkudo. Për tëftuar, që ka qenë rasti me Siri që ka pasur shumë të rinë nga Kosovë. Ka qenë e të mërshme shkuar gja gjitha të rinjeve në Siri dhe Irak. Ka qenë të mërshme. Edhe ka qenë diçka e cila ka është bërë alarmante në tër botën. Mm -hmm. Edhe është parë që unë mendoj që nuk kanë njerës më të mirë se sa shqiptarët edhe të një dhoset një diska e tjilë që ku shqiptare njëhën për morale, njëhën për mbrojtjet vendit e tyre, njëhën për kontribute, njëhën për gjitha për bamirësi për zemërgjësi, për gjitha njëhën shqiptarët. Edhe të një loset, duke shkuar, kënë se zoti poftën për të luftuar një një vend që po mbyten gjoja muslimanët, sepse një nuk e dim saksirë se ka ndodhër atje. Edhe po dhe që se të ndodhë e njëjta unë mbitë gjitha, uh, më të afer të kam vlantim të gjakut, që jemi shqiptarët, mm -hmm. edhe kam më të afer edhe nuk mund, edhe nuk kam të drejt, që ta kaloj vendin tim edhe të kontribuaj në një vend tjetër. Pra, më të afer dhe konsiderani uh, vlatuajnë një shqiptari cili i takon fejtë katolike, se sa një mëslimani cili është në Siria apo në botën arabe, ku do qoftë? Pa tjetër, të pa tjetër, sepse une uh, e dua dhe kam vla ato të gjakotim. Kurse sa i përket besimit, thash që është besimi personal. Ëh. Mm -hmm. Është besimi shumë personal. Nuk mund të them e, të gjithë atë i bie që edhe nëse ka në Serbi një musliman, unë as po. zot ta kem vëlla ju asnjëherë. Nuk do ta kem kur vëlla ëh serbin, nuk mund ta kem asnjëherë vëlla është tani miku joni për betuar. Mm -hmm. Vetëm duhet ta dallojmë kët. Edhe hoxhallarët kanë kujdes në transmetimet e tyre sepse nëse themi ne e gjujmë topin dikon tjetër, i bjen që nesër pas nesër i harrojmë gjitha sakrificat që janë bërë të parëve tonë dhe në emër të fesë i, i i mishrojmë xhakrat, nuk mund të mishrojmë në asnjë formë, sepse xhak i shqiptarit edhe vëllau më i afërt është shqiptari njëri për tjetrin. Po. Sepse Shqipëria etnike nuk është vetëm Kosova. Shqipëria etnike në gjitha trujet shqiptare. Edhe në të gjitha trujet shqiptare me kemi hijë edhe duhet na rrezë zemra për së cilën. E përpara se të shlirohen trujet shqiptare, edhe për para se të jenë bashk, edhe për para se të kryen shumë punë cilat jenë pa bërë, që du të zhvillohet vendi, du të zhvillohet arsimi, du të zhvillohet teknologia, du të zhvillohet punësimi, e të tjera, të tjera, të tjera, nuk mund shkajtë të shkajtë e e një vend tjetër. Ta. Kanë frikë që dhe zoti, do të adënëjat njëri që ka lëshu vendin e tina, edhe ka shku një vend tjetër. Nuk është as pak e lëgjekshme, nuk është as pak për të duar të rëkitur. Êshtë dishka e, cila, e kanë turpënuar Shqiptarët, edhe përse nuk do të mund të ju tërpnujnë ashtë një form, por kanë etiketuar jashtë zakon një shumë, sepse kanë pasur në bi 400 persona të shkuar në Siri. Edhe ka qenë dishka shumë e të mershme, por nuk uh, përja shtuat mundësia që mund të ketë uh, edhe në të ardhëmën të tila mendime. Andaj duhet të kontribojmë gjithse të cilin nga kandëtona që të minjanojmë këto ideologi të ertë edhe mës të japim orientimet të tila për të hapem orientime të mira e, e, të cilat të këthejmë pikrisht në fokus të vendet të tyre. Do të shumë tani edhe një fotografi tjetër prej e, aktiviteteve të juaja, pra këtu përshiet që keni marrë pjesë, jeni diku në jarinë, nëse nuk gabohem, pa, pra në veri, kur në kanë qenë disa prej aksioneve atje. Pse keni shku këtu? Cili ka qenë qëllimi juaja, apo aktiviteti? Uh, në atë moment kur ndodhin në jarin edhe në teritorët me... Shumit sërbe, Me shumit sërbe. E pom të arsyshme që të logarisim, sepse ata lëshuan uniformën e tyre dhe të gjithë pjestarët e policisë së Kosovës ishin duke kontribuar jashtë zakonisht ditën dhe natën, edhe në mbrëmje së bashku me kryimamin e komunës e podujive, së Bekim Jashari, që është edhe një shok i afer me imi, së bashku me të kemi shkuar në i arinë si shenjë solidarizimi, si shenj mbështetje morale më shumë, sepse ne nuk mund të mbëjnë mbështetjet mm -hmm. e tira, mirë po si mbështetje morale, kemi pasur edhe dhe, dhe shoshtëni tonë që kanë qenë nga të pikë, edhe nga kanë pritur jashtë zakonisht mirë, kanë dalur që të gjithë e, me neve, dhe kanë qenë të knaqur që jemi munduar një farë formë që të kemi një, një mbështetje morale për ta, sepse ishte një gjendje jo shumë stabile, edhe e, kontributit të tyre, angazhimi të tyre, ishte e stresuar, mm -hmm. edhe familjarët e tyre që besa ishin të stresuar se shfar pëndodhë, dhe ne me nduam që është rrugës të afromi tek pjestarët e më të mirës policisë e Kosovës. Mm -hmm. Uh, gjithashtu, pos kësa ju keni uh, marë pjesë edhe në aksionet që janë humanitare, pra për të ndimuar familjet e cilat uh, janë në nevoj. Dhe shumit se mbërityra asë nuk e keni bërë publike. Në qofë se ndimojmë dikën, si uh, në muaj në shajnë dhe Ramazonit, apo edhe gjatë festave dhe ditëve të tjera. Uh, a duhet të bëhet publike si pasjush, sepse kemi parë që ndoshta ju vetëm hoxalarë, nuk për marim shambull, por, por edhe njerës të tjetë të cilet uh, japin ndima dhe gjitha ato ndima i bëhen publike. Cilë është mëndimi juaj? Uh, nuk e di se si e shohin të tjerët, por unë personalisht uh, se bashku me shoshnin shush, time, unë ka vitit 2015 kam punuar në podojivë në bashkëri islame, me organizatën bereqeti që ka qenë në kodrë të bashkëri islame për humanizm dhe vazhdova në 2018-ën si koordinator për komunën e Podujeves dheri në janartë të vitit 2022 dhe të një vazhdova se si imam të këtë ku jam. Mirë po gjatë tërë kohës kemi familje cilat e ndihmojmë edhe nga familja, edhe nga xhepi jon, jo vetëm nga xhepi i e, donaturve. Edhe pikrisht aksionin e parë që ndoshta nuk do duhet të përmendet, por po e përmendi, e kam bër me pagën time. Aksionin e parë që kam bër, e din ata të cilët janë në bashkë islame, dhe e, kam dashur të tregoj të tjerëve që po un mund të jap, por edhe mund mos të bëj publike fare. A po e përmendi këtu për të treguar masës që shikuzve, që jo gjitha herë duhet të japim që të të regojmë se si kemi dhënë. Mm -hmm. Jo gjitha, edhe më, më e tërpshmja, edhe më e rënda, mua asa me duket. Do shta dykosh nuk e she <coughs> si të tjilë. Por më duket që një familje, disa fëmite, asaj familje, etë të tjir, ndjen, e të tjirë. Ndjen, do shta nuk ndjen mirë, po. Ti fotografoj ti qes në Facebook për disa lojka, nuk pe dit ashtë ashtë të ndime për të bërë për Facebook një një postim, apo është për të ndimuar familje që të njëtë në e nuk njëhet mirë. Ani një pëse që është ndoshta para kamera. Edhe kemi rase që shuaj me duke qajtur. Por mendoj ndoj që aja i jetë të rjetën e saj. Edhe familje që do të rritën nesër pas nesër nuk i dije të halme se kuna që në armja. Do shta bëhen më të sukses në botë. Edhe ata ka një, ka një që të të popli, e kanë pra pa shpinë e diçka e herë. Edhe nuk me ndaj se duhet të bëhen publiket ato që janë në humanitare. Gjithë se cili prej neve, pa marë parasysh, edhe të këto që je prezent, ki ndoj një ras që i ndihmuar i mm. Nuk ka nevoj që të bëhet publike. Nuk besoj që duhet të bëhet publike për të pranuar zoti. Uh. Um po flasim pra për rolin e fes në përgjësi ligjëratat apo këshilat e juaja natyrisht që janë të vleshme për shikusit për publikun që është duke në ndjekur në në këto momente. Roli i fes në edukimin e trive gjithmonë ka qeni madhë, por tash pojetojmë në një epok në një kohë, ndoshta më të vështirë se sa që i kemi pasur në të kaluar në kupu, balafacuomi me shumë nëgjarje, me shumë vrasje, që edhe të kalu ka në kapas, ndoshta po jom për masa se si që janë sot është rritur numri i dhunës në familje, vrasje të ndryshme. Cili është ndikimi që do duhet ta kishte feja në këtë rast, edhe pse gjemat ka në përgjami. Unë zakonisht i quaj komuniteti ati vendi, sepse gjemat është një tem nga gjua... Chua... Arabe, po. Po, nuk është gjua jonë. Më pëlqen gjua jonë shumë, nuk e di përse më pëlqen. Shumë mirë. Dua që gjitha aspekt të flasë gjua në timet e dashën. Me mundësi, më randa mundësive, edhe se përket anës tjetër, njerëzit shuhin qasit të ndryshme, e njerëzit uh, ndoshta nuk mund ta kuptojnë gjithë se cili dhe fundja janë një para Zotit nuk të dalim, unë me trurin të në, dhe te me trurin të. Por do delë se cili me trurin e ti në para Zotit. Sigurisht, por po flasim për uh, rolin e fes në edukimin e trive. Pikrisht këtë duat a them. Uh, Roli i fes në edukimin e të rime mund të tjeti mirë, mund të tjeti që të regën një uh, edukatë, mund të jetë që por nëse ajo e cila uh, proklamohet apo e cila transmetohet tek të rinjit, nëse ajo është që sepse dalen, e duhur që po treguohet. Sepse ne vetë dallon se çfarë po transmetojmë. Mm -hmm. Dallon se si un e transmetoj para mosës. Dallon nëse un mund të shmangu diçka ose të shtoj diçka. Dallon nëse çosja ime është shumë e rëndë, edhe për dhëjë edhe, edhe disa të tjerë që kanë çosje të rëndë edhe Allah nëse nësë në të regjit vërtit, nduk e thënë që po Zotëja exista, po uh, fija uh, është nëse dëshërën të amarësh, nëse jo mund të alësh, po uh, këto janë ato të cilat nëzit Zotëj në, në librin e qelor që i themi Kurani, që është Kurani, mm -hmm. edhe nëse të reguim sakësirë se qëfar duhet bëj një njeri. Ka mundësi që të jetë një dukim e mirë, por nëse ne përqojme një mesajsh me një ideologi të erët, andaj me ndoj që fare duhet të flasin për fi. A, për me që ka në gjamit në Kosovë ideologi të cilat përqoha në formë të tjilë? Nuk do të doj atë besëja, mirë po mund do të që dhe ka. Mm -hmm. Besëj që gjitha ta cilët shkojnë dhe frekuentojnë në gjamija, e dinë se shfar besëtan dhe shfar fletë imamja së i gjamije. Cilë është mendimi juaj? Pse është rritur numri i vrasjeve, po ashtu edhe i dhunës në familje? Qka po ndikon? Qarë fenomeni është që po ndikon në rritje në tyre? Apo ndështë ka qenë prezent edhe në të kaluara, mirë po jo publik? Ndështë ka qenë në të kaluara, në nështë ka qenë publik. Sot po shuhim gjithë dhe të më tepër, duke pasur dhunë familje, duke pasur që dhe vrasje rasit të shumë ta. edhe është i shka shqetsuse, nuk duat besoj, e, se kush është fajtori, nuk duat të mendoj që vetëm një faktor është fajtor mm -hmm. në atë aspekt. Asë feja, asë që ekonomike, asë aje, atitra, asë aje, më po mendoj që pishka duke ndohër. Një të një të si vend, po po me një ekonomi jo shumë të mirë. Edhe po balafaqohemi me ikin e të rinjeve ta nga vendi. Po balafaqohemi me gjërat të ndryshme. Po ka edhe... Ku e di probleme të ndryshme familjare? Mirë po do të doja që të bëjë thirje të gjitha ta cilët në ndëgjojnë në këto momente që të largohën nga gjelozia, të largohën nga uretja, të largohën nga dzitje, e të largohën nga vrasja, nga dhunë, nga gjitha këtu, sepse këtu gjithë shka mund të jenë, vetëm njëri nuk mund të jetë. A ka të tjilë që edhe vinë në gjami, edhe pastaj janë dhunusë? Uh, unë personalisht nuk kam ndënje të tjilë që e një personalisht, po mund të ketë. Mund të ketë të tilla pse xhamia nuk është vendi ku praktikohet namazi, si thotë. Në xhamin nuk praktikohet namazi. Lutja, adhurimi nuk praktikohet brenda xhamis. Ato kryet e riti fetar e që duhe të duhej të reflektoj jashtë gjamis, jashtë mureve të gjamis. E që fatke qështë disa, brenda e, gjamis janë më të mirët, kur dalin një xhamis duhet të jenë edhe më të mirë se sa ishin brenda. Sepse ato brenda i thot Zotit të vet, duke, lutër zot, duke e lutur Zotit, duke i premtuar Zotit të tina, që do të jem njëri i mirë, do të kontriboj, do të bëj këtë, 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 kët. Edhe si del prej xhamisë, nxit për urrëti, nxit për dhunë, nxit për vrasje, atëherë ku mbeti ai besimi i jot? Pra uh, mundesh me qenë njëri i mirë edhe pa shkuar në xhami, e ndoshta mundesh me qen njëri edhe jo i mirë edhe nëse shkon në xhami. Uh, vetëm duhet të dalojmë që ne e përmenda në fillim, <coughs> fani që edhe nëse jemi me ose pa mjekër edhe nëse jemi uh, njerë që shkojmë gjithë dhe në gjami nuk mund të aboj njeri ju më të mirë njeri ju më i mirë është ajë që ka në e në pastërt mund të më, më shkoj asë njerë në gjami mund të më shkoj asë njerë në qabe mund të më shkoj asë njerë në qabe Por si njeri mund mund ta marrim shembull se është më i miri. E këto të tjera që i ka lënë nga feja, ato janë gjëra që i ka lënë për veten e tina. Mm -hmm. Por në kolektiv, ë, është njeriu më i mirë. Sepse e njohim si të tillë. Ose ndoshta ndërgjegjja tina është më e mira. Edhe mendoj se ky njeri tek Zoti ka një vend të mirë. E nuk mund të jesh nëse shkon edhe në çopë. Edhe ajo rën me 10 Ramazan edhe kryin rritet fetare në gjithan gjami. Prej më nëgjesit, pej e baje deri në fund të ditës, në jatsi që është namaz i fundit, e prap namaz nate, edhe në stëp në gjami, në stëp e, me kurandore, në stëp me ledzime, në stëp me dua, me lutje, me do. Kur dalem njetën e përdiqme që e shohën praktik, ka veprat më të këksia. Andaj gjitha këtu të tjirat për shfarika bërë. Nëse vetëm një fjallë, i thuhet e rënd prindit i thuhet shoqëris i thuhet ati cilit ka zhjotur dorën gjitha këtu të tira që i përmendëm bin poshtë për balë asaj që ti nuk e që i një me prindin ta, nuk e që mirë njësë nëse si jemi mirë njësë gjitha të tira do të bin poshtë do të jemi mirë njësë edhe do të jemi prej atyre cilit në praktikin e tyre shfaqin një kultur të mirë Dhe kanë dërgjegje dhe pasër, sepse po, në është në bitë gjitha. Me që përmendet Ramazanin dhe tashmove që kemi kalu uh, muajnë e shenjë të, të Ramazanit, uh, si vlirësoni njerës e cilet, pra më krasi me veprat, njerës e cilet argjerojnë edhe njerës e cilet nuk argjerojnë? është pra personale individuale që e përmendet më erët? Po, është dishka personale. Po, tek veprat, kur jemi tek veprat. Pra, am, një njëri um, i cili gjatë tër vitit pin alkohol uh -huh. dhe pasaj brenda një muaj e ndërprend alko alkoholin Vlin të uh, theksuat me qenësi jemi... Qëra është në fund, pra barazimi, qëfar që është pa. aji person? Me qenësi jimi ne vetëm në festën e, e fitër Bajramit, një ditë pas e, kryrës e ceremonisë gjatë këti muaj të Ramazan, që ne vetëm se e kaluam, Uh, blinë të theksuot që muaj, në muaj Ramazan, uh, theksuot edhe veqot këj muaj për nga zbritja e fjallës së Zotit, Kuranit. Edhe në këtë muaj në një natë zbriti fjallë e tina, që ishte fjallë e par ikra, që është në gjuhë në arabe, që në shqip dhe të thëtë uh, Ishte fjallë e par që zbriti. Edhe në gjatë këti muaj, unë mendoj që Uh, duhet përqohet mesajës solidarizuse, duhet përqohet mesajët të mira, duhet përqohet mesajët duke bashkën në dirë dhimbjën me gjitha ta cilët ka ndonje halë, ndonje diqka të papritur, por në asë një formë uh, nuk mund të gjykojmë asë kënd nga këndi se që faraj ka bërë. Unë, nëse kam agjuruar, kam agjuruar për vetën timi. Nëse unë kam, sepse mund të them që kam qenë agjëruar të gjatë tërë muaj dhe dhe mështë Mund të them si jam e të që jam, por e, sepse asë kush nuk mund të adin. Të pak të një në në sy të tjere. Po, po vepra po mendoj në në fund, si, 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 si cilësohet, pra një personi cili gjatë gjithë vitit është përdoru i regull i alkoholit dhe pasaj në Ramazan shkon edhe në gjami. Argeron. Mendoj që asë një vej për e mirë nuk hum para Zotit. Kështu që pra të pak të një muaj, ti për i Zotit, po thoni? është sakrifici që ka bërë. Mm -hmm. A një pse ajo cila ka përdorur konsum, konsumimi alkoholit, Zotit ka theksuar në kuran që është entaluat. Po. Mirë po, e, ato që në ka bërë të mirë, Zotit nuk mund të ahu. Mhm. Mm Krasa saj të keze ka bërë. Mm -hmm. si ka përë. Sigurisht atë, atë, atë nuk do të haroj mirë po. E, veprat e mira, Zotin nuk i humbë. E përmendet dhe, dhe pak më parë, pra veprat e mira, si që është edhe uh, humaniteti, apo që i ndimojnë personave të cilet kanë nevoj. Uh, zakonisht gjatë muajt Ramazan shtrojnë edhe iftaret të të ndryshme, por këto iftare zakonisht bëhen për familjarët. është veper më e mirë, apo si shëthuet në popullë se vapë më i madhë? Uh, që të ushtruhet iftar familjareve, apo ndoshta që me atë shumë të parave të ati iftarit ti jepet, apo ndoshta edhe me pakot të ndimuhet në format të ndryshme ndonjë familje tjetër jo e familjes tënde, që ka nevoj? Unë do doja që gjitha shpenzimet që latë bëhen në formën gjotë uh, mirë, të gjitha këtu shpenzimit të adresohen për bursa për studentë. Ta studentë që nuk kanë mundësi që të shkollohen, ata që nuk ka mundësi të përfundojnë studimit e tyre, njëta para të kthehen në bursa për student. E për iftarët që një i bëjmë, kemi e iftarët që latë unë kam shkuar në shtëpine një familjare, a i njësër ka orë të kone. Që e një iftarët më të mira, është pra diçka qka formë tradicionale. është diçka qka formë e tri, tradicionale. E tradites, po. po. kemi edhe të tjilë, nuk dua që të në në qëma kemi të tjilë që edhe nuk ka ndo është të hapsikë në shtepinë e ti për të bërë një iftar me familinë e tina që nuk mund të jetë hargjim shumë i madhë. Me dhe shkën dyku një restorant të e bërë një iftar, mund jetë edhe i tjilë. Por në gjako në për shtepi ka qenë tradicionale dhe është diçka e mirë. Por të bëhet organizimet më dha, dy kosh ndoshta dhe ka dëshirë sepse në shtrimi i ftarit edhe me me ushqyr di kanë në muajin Ramazan, ne e dimë që është një vepër e mirë. Edhe as Ramazani është një vepër e mirë. Ty me shoqëri kur del edhe diku na e paguon një kafe është një vepër e mirë. A mirë po jo në një rrethon ku kemi të rinë që nuk kanë uh, mundësi për me për, për pagu semestrën e fakultetit e tyre. <të> kemi të rije nuk kanë këtë mundësi. Edhe ai dëshiron që të avancohet, ai nuk dëshiron që të jetë në stresin sociale. Por shoqëria e jon nuk duhet ta lë atë që të bije në stresin sociale. Edhe në të njëjtën kohë harxime të mëdha, mendoj që tani në të njëjtën kohë uh, mos po dalin pak edhe ë çe thot më straf, uh, është keq për dorën pak. Më mm -hmm. duke që është diska më tepër se sa do të duhet e ixte. E tani do flasim për festen e Bajramit, me që nësemi në ditën e dyte, e potencova edhe më herët fitër Bajramit. Si duhet festuar Bajrami si pas ju shpra? Ka tradita të ndryshme, që në botën e muslimanve festohet në format të ndryshme. Të ne zakonisht është një tradit që vizituen të ofërmit. Por ajo është farë është bërë tradit më më dhe është që pas faljes namazit të Bajramit, me një herë shkohet të këvarezat e, e familjarëve dhe pas taj bëtë bajra me, me familjarë tjerë. Për gjithë të fesë që ne kemi, qoftë festat vetare që janë e, fitër bajrami, kurban bajrami, e që sot jemi në ditën e dytë të fitër bajramit, edhe në këtë fest, normalisht që gjithë se cilit në familje tona e, dikush i mungan shpirtnisht, e i mungon që edhe fizikisht. Edhe nuk është e letë që të bëhet një kremtimi t'il, pa jo randër mend. Mirë po, edhe vizitimi i barizave, familjarëve, nuk ka asë gjëtë kisi. Por, mendoj ndoj që si fejës do duhe që të bëjmë vizita njëri tjetrit, të urojmë njëri tjetrin, të përshuajmë një mesaj të mirë, Uh, të urojmë për mbarësi, të urojmë për shëndet, të urojmë për uh, suksese, për të tjera, edhe është një një manifestim, apo është një fese cila uh, të gjitha ta cilët kanë uh, bërë një sakrifis qatë uh, muajt, edhe në fund po kremtojnë zbashku që janë ambëlsirat e që janë mm -hmm. gjërat e tjera, edhe me të vërtetë është të shka e mirë që bëhët për pesimtarët, dhe kështu më ndaj që do duhet ishte, por uh, normalisht në kemi edhe mërgatën tonë që ata nuk e kemi afer fizikisht, shpirtrisht i kemi afer, por dikën nuk e kemi afer as fizikisht e as me shpirë, sepse ka kalu në botën tjetër, edhe një ndjejmë për të, hmm. edhe në këtë formë neve normalisht që mund tiri kujtojmë e, këta njështë. Një përmbitë gjitha, këto të sërmëni bëhen, për shumë të një masë të madhe të falese Bajramit, edhe kremtimi i fëmijës, mendoj se është një kremtim i mirë që nuk duhet të nuk do duhet që të të tetërsoj. Pra nuk është më rancë si forma se si festohet. Si ka ka edhe shumë të her, të familje që tash po po prakti po praktikohet shkojnë edhe në deti. Pra për pushime. Tash nuk sepse nëse tham le të çndron këtu për, për ta bërë bajramin, nuk dua të them që deti është ndaluar. Mm -hmm. Sepse deti ne ka kriju Zoti edhe kushdo që Kanë nevoj me shku le shkan, që për shkan dhe vetë kam si. Për Bajram? Jo për Bajram, po jashtë jo, Bajram. Jo, fjallak e për Bajram. Zakonisht po. zakonisht për Bajram kam pritur me familjarët e mi. Mm. Por është në lirin e tina. Po. Unë për shemëll, familjarët e mi nuk do doja të ishë në detit gjatë Bajramit, sepse kësha pas dëshirë mi pas ofër. Po. E, mirë po se cili ka përzidhin e tina, se cili eshe nga këndi tina. Mm -hmm. Ta në të kalim të këpjesa e fundit, ku uh, me gjitho misafirë që kemi të tua në misionin personale, komentojnë në disa prej uh, figurave politike në Kosovë. Pra edhe pse ju nuk i përkesni një uh, politikes, por politika është pjesë jona e përdiqme. Ju kemi parë, pra e pa me dhe fotografinë e juaj atje në, në veritë Kosovës, sigurisht që uh, jeni i lidhur prapë se prapë me, me politike. Dhe kemi përgjithu dy figura që Ti komentoj një son të ju është, figura e parë është ishë presidenti Kosovës Ashim Thaci, si e vlerësojnë e figurën e ti? Që të vlerësoj figurën e heroj të gjallë, sepse të largoha dhe këmbën, nga respekti nuk mund të vlerësoj, sepse nga moshën, nga njëria ime për të, mi përmbit gjitha mendoj që është një heroj gjallë për poplin e Kosovës me ndaj që ka qenë kë njeri që është meritor për shumë gjëra që ka ndodhër në Kosovë. Edhe shpallja dhe pavarësis dhe kontributit gjatë kohës së luftës, sakrifica e tyre, që bashkë me shokët e tina, mirë për me qenë se kemi përëbal presidentin e ishë presidentin e Kosovës, e, Zotrin Hashim Thasi, me të vërtitë, ndihem keq që në këto festa të cilat i përmendëm, do të duhe që edhe këtë të ishte në mesin tonë. Familjarët i, i, kuptoj për nga dhimbja, ku sot po gjykohet mendoj ndaj që po gjykohet pa drejtësisht në, në hagë. Edhe jemi të preku, edhe mendoj ndaj që kënë ka vlerat të më edhe duhe që të gjithë ta me ndëni një gjithë të tilë, sepse është dishka e cila flet historia, flasin faktet dhe flasin që gjitha. Edhe po ndihem kështu emocionuar për nga fakti që ishëm edhe në marshin për drejtësi. Keni qenë pjesë marës? Po kam qenë pjesë marës, kam qenë pjesë marës dhe kam qenë organizativ me disa shoshnin e mi që të bëjmë mas më të madhe për tasë. <coughs> pra keni qenë pjesë marës apo organizator? Jo organizator komplet i marë, po <coughs> Kam, Keni ndimu në organizim? Kom ndimu në organizim nga mm -hmm. ona, shë kom ujtë me marë disa shëshni mm -hmm. të mi, që të shkujmë në, në këtë vend. Disa me veturën time, disa me veturën të tyre, mirë po, e, kam dashur që të përkërahi aqë sa onë mundë mm -hmm. nga, nga këndim. Në bitë gjitha, urej që shumë shpejt e jetë në mesin tonë presidenti, mm -hmm. ish presidenti i Republikës e Kosovë, zotëri Hashim Thashi, heroj luftës edhe i pacës. Qëmë të një fotografinë tjetër, është kryu ministri Kosovës Albin Kurti. Para që të vinte në përshtet, ka pasur një fjallur jashtë zakonisht të fëqishëm për bashkimin këmptar. Ju jeni pro bashkimin këmptar. Unë jenë pro bashkimin këmptar edhe mendoj që do të bëhet një ditë Shqipnija reale, që është truet etnike që gjitha këtu janë trojët shqiptare duhet të bashkohen, sepse është edhe ideal edhe atyre që kanë luftuar. Në betimin e tyre kanë, janë betuar për bashkimin e trojëve shqiptare. Edhe ka pasur një ideologjit të tjilë, Zotëri Kryministri krim, krim, Republikës së Kosovë, Zotëri Albin Kurti, uh, mirë po edhe fjalimet e zjarta gjatë kohës uh, se ti nga para se tishtë në uh, pushtet, e tani që është në pushtet, ndoshta edhe është e vështirë që të kryen gjithë ato për një ditë mirë, po ne jemi duke pritur uh, premtimet e tina që të realizohen edhe dua, uh, sepse nga këndi, e, e, them vetë më heret që nuk duhet që të flasim nga këndi im, që kam pozitën, nuk veqenjë ndo një parti, uh, mirë po nuk mund të jemë apolitik, sepse politika është pjesë e, jona, edhe e dua atë njëri cili punën për vendin tonë e duat njëri që fësha uh, me të vërtet arritje në vendin tonë. Edhe duat asho që edhe këta ta ndryshoj vendin tonë, sepse të rinje tanë po i kënë gjithë ditë. Shoshëria ime uh, më është paksuarë. Mm -hmm. edhe nesër pas nesër ndoshtë edhe nuk do të mund të pi një kafe me një shoktime sepse gjithë po dalin një ashtë vendit. Edhe do duhet që dykusht të ishte që uh, e këthen fokusin në vendin ton ju rejtë suksese, ju rejtë gjithate mirat, edhe mendoj që duhet të përnuim për të hame e vendit. Në Kosovë është edhe partia e drejtsis, e cila në zidit e fundit nuk arriti që ta kaloi pragun, por ka qenë edhe pjesë e parlamentit. Mendojni që duhet që komuniteti musliman në Kosovë të ketë një parti e cila do të i përfaqësoj interesat? Apo ndoshta nuk duhet të shikohet në këtë aspekt? Nuk e di, nuk e di, përsa i përket një parti që të jetë fetare, nuk e di që atë. Mirë po mbi gjitha, ne e dim që në Kosovë kemi shumic që jenë dhe besimit islam, që po. jenë musliman, ne e dim që jenë shumic, edhe sigurisht që edhe qeveritarët, edhe politika që jenë pushtet, e din këtë gjë. Edhe e din se si i meritojnë të drejtate tyre, ndoshta disa të drejta ju vjereni her pas here. Por që të sirët në emër të fes, një partit kryohet me emër të fes, atëherë po dalëm fej partijake, që feja shpirtërure. Fija është diçka e brendshme që njeriu duhet ta praktikoj për veten e tij. Po normalisht që më i mirë është që që të prej atyre, nëse vetëm duhet përqoj mesaj, ta përqojë një mesazh ata që le për besimtarët e besimit të Islam, unë kisha porositur që të studiojnë shumë, që të punojnë shumë, që të bëhen shumë të suksesshëm, edhe që shpikun nesër në një pajisje që për shembull kemi këtu afër telefonit që është pa isi e muslimanëve. Ha? Kemi stila lapsen që është pa isi e ju. Na? Gjaketen që kam vishur, setren, e kam veshur apo setrën, nuk është e prodhim musliman, në dykun kjo është e zvitrës. është prodhim i zvitrës. E, krevata nuk është, ose kolarja që gjithoj, nuk është prodhim i arabisë apo i muslimanëve. është i japonisë. Ose këpuzat është prodhim tjetër. Ha? nëse ne duhet përqujmë një mesaj dhe t'il, pa kryu fara parti, të vetëm bëho i Zotit që me pas një, një shpikjet të t'il. Mm -hmm. Edhe t'ja që të shemë në ato mejdi në Kosova, edhe të të që filan, filani, a i një rritë që li ka muslimoni më i miri, ka rritë që me futë runin e tina në funksion, edhe me bo një pajisje që po e lypë këtë bota. Po shemë ne këtu, Ndrejshimin që kemi përpallë, kemi falë Tomasët Gjisonit që ka qenë shpeksi poqit elektrik. Edhe Nikola Tesla që ka qenë për energji. Por edhe që baza shkencore e që është në, në Kuran dhe këta shkencëtar duat kanë nëzirë diçka. Doa që të shë gjëlar, doa të shë uh, njerëz të besimit islam, doa të shë besimtar që janë praktikus të fes, cilët nëzisin dhe janë shkencëtar. Mhm. Mm Me qenë se Kurani është shkenc, duat shëtë të tilë që nëzisin dhe janë shkencëtar. Nuk duat më hejtë Kurani në nëzit për shkencë, sepse Kurani ka të rëthora që të rëkëm për shkencë, por duhet fu të trurin në funksion. Duhet punohet shumë për të zbëllur ato që a Zoti ka kryuar. Sepse dim gjithë dim që Zoti ka kryuar gjithësi. Mm -hmm. Dhe to ka ka një energji të madhe, edhe horizonti për gjithësi, Zoti ka kryuar shumë gjera që da të mund Edhe di shka për fund, e, kure patëm të këtë fotografia e Krye Ministrit, këshim një reagim nga komuniteti e, për shka këtë gotës me rakitë cilën e ka pi gjatë ditëve të Ramazani, diku në një prej aktiviteteve të ti nëse nuk ga bojnë në Glogjan? E, po, ka qërkulluar, ka qërkulluar, mm -hmm. mirë po mbytë tha, nuk e di si ta, si ta komentoj, është di shka personale e tina unë duat të shra që përnojnë për vendin tonë, për të mirën e vendit dhe rinis të këti vendit që ne jetojnë. Duat të mm -hmm. shra njerë që le të ndërtojnë fabrika, njerës bëjnë, e, e të cilët bëjnë hapje të rria të vendeve të punës, Kuna, duat shën njerës të tjilë. Se qëfar bëna i njëtën personale, qëfar pinë e qëfar hanë, është që e ti private. Nuk do të duaj si një, do shtë ta në publik ka qene e cilushme edhe pa. në muaj Ramazanit, mirë po është qështë e tina personale, personale pa, pa. që nuk, nuk duhet komentejnë në qështë e tina personale. Falim derit shumë që keni gjithetur kohën, tjeni pjesë e emisionit personale, besoj që do të akomi hirave të tjera me tema ndoshta pash interesante për publikun. Falimderit edhe për juve, për emisionin tua e të, të qëlluar dhe mjaftë të ndjekur për televizionin duka gjinit. Shfizëj rastin që nga këj emision të urojt e gjithë besimtarët brenda dhe jashvendit e festen e fitër bajramit urojmë që gjitha lutjet e tyre, adorimit e tyre t'jem pranuar të gëzotit. Shpresoj që gjithë dhe herë të bashkomi për punë dhe veprat e mira. Falimderit edhe njerë i shte knashti. Të ndëruar të leshikues, ka i saj përket edhe këti emisioni, me emisionin personale, do të akomi javën tjetër me një tjetër personalitet, dirja të e natën no mirë dhe mirë mbeqë.